Jam shefi yt, do të bësh si të them unë, zbardhen dokumentat e gjykatës. Andrew Tate i drejtoi armën në fytyrë një gruaje. Andrew Tate i drejtoi një armë në fytyrë një gruaje dhe i tha asaj të bënte siç thaj, sipas dokumentave të gjykatës shkallës parë nga Sky News. Influencuesi i diskutueshëm i mediave sociale dyshohet se i tha asaj: "Unë jam një shef, ju do të bëni siç them unë, ose do ta paguani duke shkuar në fer." Gruaja e cila punonte për të në biznesin e tij të videove në internet pretendon se ai e kërcënonte atë çdo ditë. Ajo është një nga 4 gratë që kanë ngritur një padi civile kundër tij në Mbretërinë e Bashkuar me akuza që përfshin përdhunim, sulm dhe kontroll me forcë. Një zëdhënës i Tate tha se ai i mohon kategorikisht akuzat. Në një deklaratë, zëdhënësi i tij tha se zoti Tate mohon kategorikisht to akuzat të paprovuara. Konkretisht, ai mohon të ketë kërcënuar ndonjëherë dikë me armë zjarri, të përfshihet në veprime jo konsensuale ose të ketë lënduar ndonjë individ në dëm fizik ose psikologjik, tha ai mëtej. Këto janë pretendime civile të ngritura vite pas ngjarjeve të supozuara dhe pas një vendimi të CPS, Prokuroria e Kurorës për të mos ndjekur kallëzime penale, vjoi mëtej zëdhënësi.